kompanitë e ramit janë hedhur në gjyq. Që të treja kompanitë, Samsungu, SK Hynix dhe Microni, janë hedhur në gjyq për arsye sepse kanë rritur çmimet në mënyrë të pajustifikueshme, duke thënë që jo po AI është ajo që ka rritur çmimet, që duhet prodhim shumë i lartë etj. Por është zbuluar që një nga këto kompanitë AI nuk ka vendosur që të blinte serverin që kishte porosit te këto kompanitë e ramit. Dhe është bërë tani tamam po themi si tregu narkotikëve me ramin. Domethënë o jepi lekët ose t'japi mo, nuk ke mo punë me ne. Dhe duhet japin lekët përpara, dhe nëse ata nuk e prodhojnë dot, atëherë t'i kthejnë mrapsh lekët. Po në një herë të vonojnë 2 javë, 3 javë, dhe për kompani kompjuteri 2 javë, 3 javë është fatale, sidomos për kompani të suksesshme. Dhe të shpresojmë që ky gjyq të fitohet